fare. Kushdo që sot thot që Kosova ka më shumë sovranitet në veri, nuk e ka idenë se qëfar pëndodha tje. Në fakt, sa sovrane është Kosova në atë pjesë vendit, e dëshmuan edhe pamjet në një prej komunave veriore, ku nën kryetarja e komunës merte narkotik në zyret e komunës. Aq ka sovranitet në atë pjesë të vendit. Në veri të vendit ne kemi nevojë për një proces politik. Kemi nevojë për dialog. Sovraniteti reduktohet në marrje të kokainës nga dikush në zyrë. Aty po e reduktojnë ata. Se nesër del edhe në merrë zyrë. Në zyrë e kanë reduktuar ata. Ata e kanë reduktuar në zyrë. Kur po jo dëgjoj zonja që ka. A ka administrat? Qëfar shërbime ofrohen? Shërbime sa kërkojnë njërzit. Edhe referendumi, në fakt, dështimi i referendumit, si tjil, fletë mësë shumëte, sa sovran jemi në atje. Se sovraniteti buran nga populli. Kërë për e dëgjaj të folë, t'jap të drejt në disa pjesë, po për një moment po e di që keni qenë pushtet, në pushtet gjatë. Dhe po flesni për një proces të cilin Zoti Kurti e ka trashegu. Dhe natyresht, po, kure ka marrë, ne kemi folë mëram, paka shumë njëta gjona këto. Kure ka marrë, e ka marrë në një stad, ma të vëllishëm sësa që jemi tash. Me gjithate, janë disa vjetë, janë bajake shumë vjetë, 2013-2015, që do duhem e u përmbyllë këtë proces, dhe mos më mëri Zotit Kurti tash fare. Por PDK-ja në pushtet, qoftë me kryeministër, qoftë me president, por ka qenë pjesë e pushtetit, deri vonë, dhe në 2019, në duket, nuk e ka që këtë proces për para. Pra ka qenë i nalën, i blokum. Pra dina e si kryeministër, ja e pëte kompetencat njërë të antikushtetuse presidentit, thashe, për me negociu. Pas taj u bë një farë ekipi negociator, një farë grupi burash që u patë bo, këgja rezili u patë mbo me gjitha ta njerë që patë në shku me negociuat, je. Dhe në fund nuk u krya jo, aj proces, po flasim për 8 vjetë. 2011, 2019 janë 8 vjetë. Dhe PDK-ja, LDK-ja, kushdo që kanë qenë në pushtet, kanë qenë ju patën në nështru presionit edhe frikes se po shpallën tratar, presionit të protestave, ka qenë i farë paniku kështu për mi që disa procese për para. Dhe Zoti Kurti e mori kështu, apo? E mori situatën me dialog thuj se të vdekun. Thuj se i vdekun ka qenë dialogo. Ka qenë i proces kër është negociu për shkëmbim teritorish. A u dasht mu bo, ta shumica po thojnë ma mirë kërqen me u pas mëri shkëmbimi teritoreve, por nuk u dike ma që ka të ndodhë. Dhe PDK-ja nuk mundet me largu përgjëtsin e vetë, fajnë e vetë, për qëtë proces në cilin jemi tash. Sa ka përgjëtsi, natyresht ju i qdo ashtë me thonë këto, por natë e tjertë, unë për shemë, unë mendoj që keni pas shumë përgjëtsi. Dhe me këto zhagitje, me këto ndërskonca që i keni bo një tjetërit, jo LDK-ja juve, jo ju LDK-s, jo AK-ja, jo këtu, e prut Albinin pushtet, me krejt këto vota. Nuk i kam bipi qëllë këto vota. Gjithë e kemi si. Jo, gjithë, mos në gjujnë e se na kemi kry punën tonë, na s'kemi qenë asë në barë, asë pati politike. Duhet nuk pajtuar me ju. Këtë popull e keni prun në një qasi situate, të pashpresë, ku fatë këtë se shpresën e shenin të Albin Kurti. Dhe gjo, rotacionit demokratik është këpun rotacionit. Duhet muar me sportivitet. Êshtë e vërtit që ka qenë më shumë vot kunder se sa vot për. Mirë po, kjo është normale në një vend demokratik dhe thënë të drejtën. Jo, vishë normale. Të gjitha demokracit liberale në dekadën e fundit, apo ma mirë me thonë 5-6 vitet e fundit, janë duke u përbalur me rrymat të rezikshme të populizmit. Edhe Kosova në këtë kontekst nuk është përjashtim.
sepse kryeministri Kurti është populist jo vetëm në raport me dialogun, por është populist